Kemi kryetarin Besim Elazi, përshëndetje kryetar. Përshëndetje Erven. Si është Kaçaniku? Mirë, duket qetë, një ditë me diell, duket qetë, është ditë tregu sot në Kaçanik. A jemi qetë edhe përka statistikat e Covidit? Po, Erven, fatmirësirë, deri më tani, edhe pse ka fillu vit i ri shkollor, nuk kemi pas asë një rast në përshkollat që vjen mësimi, po ashtu në Komunë Kaçaniku kemi 4-5 ditë e fundit që nuk kemi asë një rast. Të lejmë dhe. Sa raste janë aktive aktualisht, kryetar? Nëse nuk gabojt, dikun kemi 11 raste aktive. Dhe si përshkon në fakt puna me ta, për respektojnë distancën, për qëndrojnë të izoluar gjëra në gjashme? Në fakt ka qenë një disiplinim më i mirë qytetarëve, po flasë deri ndoshta 4-5 vite, si duke ndoshta edhe lehtësimi i masa edhe po duke të ramja e numërit e infekuar në nivel veni, po ashtu e nivel komune ka bo që ndoshta paka shumë qytetarët jo të respektojnë në masë të duhur ta rregullave dhe udhëzimet që vinë nga Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik. Cilat janë raportet nga shkollat, në fakt, si është gjendja në shkolla, gjithçka po shkon mirë? Në fakt, ne, sikur se komuna po ashtu, shkolla ka nga një task force, e cila monitoron situatën gjatë tërë javës dhe sigurisht të premte, ku ne task force-a komunale ka takimin ora 15, marrim raportet nga task force-at e shkollave, kështu që nga raportet që kemi marrë deri më tani, gjithçka mund të themi që është në rregull. Nuk kemi pas asë raste të dyshim, kështu që për moment, pasi situatë e qëtë në komune ka qëniket. A keni fshatra ku partën nëzënësit, a i keni përgjedhur operatorët e gjatë në gjashme, a ke janë furizuar shkollat me lëndjekse? Sa i përket, nisi nga kjo e fundi, sa i përket furnizim të shkollat me lëndjekse, pas në vitin e kalum, kem pas një kontrat 2 vjeqare, kështu që këtë vit nuk e kemi atë problem dhe janë furnizuar të gjitha shkollat me lëndjekse. Sa i përket shkollave, kemi 2-3 fshata më të larë që barten në nëzënësit, kurse ne nga një shkollë që kemi mbyllë vitin e kalum, fshatin të Gjodel, kemi një 4 nëzënë që i bartin me mjetet të komunës në për shkolla. Dhe sa nëzënës janë që barten? 4. Vetëm 4 nëzënës, e? Po, si bëhet organizimi për ta, kryetar? Për me është, me qenë që kemi vozita të komunës dhe batën pikrish nga përmes vozita dhe mjetëve që i ka komunat pikrish. Nuk keni pasu nevoj fare për operator nga është? Jo, nuk keni pasu, për shakë se kemi pasu mësi këto, kurse operatorët tje operojnë dhe në si do mësë nga vizet e lanta, ne kemi kontratën në operator që i batën në tasë. Si duket në fakt kryetar tash në për shkolla, ka mjaftushëm nëzëns, apo ka nëzëns ku numri i vogël është kritik? Në fakt të arben, kemi 2-3 vizit dhe fund që kemi një ramjet mave të nëzënsare në komune Kaçanikut, për dy arsye. Kemi nga shtetarë që janë largu pikrish nga vendi, po dhe që levizin nga komune Kaçanikut zakonisht shkojnë në komune Ferizat. Dhe mund të them që në shtarë që dikun afor 30% të nëzënsë e komunës Kaçanikut mësojnë në komune Ferizat. Kurse sa i përket një numër të shpetë, ramë e kemi fshatin në Kotlin, ku po flasë nga viti kalum që kemi pasën 62 nëzënsa tash kemi nëse nuk a bëjt 30 nëzënsa në atë shkullë. Oshë një ramë e mjaftë e shpetë për një kohë shumë shkullë.